149 rekrut dhe 76 kadet nisin rrugtimin ushtarak. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu në repartin ushtarak të Bunavis në Vlorë përshëndeti 149 rekrutët e rinj dhe 76 kadetët e vitit të parë të Akademisë së Forcave të Armatosura. Bunavia në Forcën Armatosura gëzon një status të veçantë, të veshur me nder dhe respekt, një repart ku disiplina është e hekur dhe ku vullneti për të shërbyer vendit kalitet çdo ditë. Sot pata kënaqësinë të përshëndes dhe të uroj 149 rekrutët e rinj dhe 76 kadetët e vitit të parë të Akademisë së Forcave të Armatosura, që sapo kanë nisur rrugtimin e tyre në uniform, një etapë themelore në zinxhirin edukativ dhe stërvitor të Forcave të Armatosura të Shqipërisë, theksoi ministri Vëngu. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Vëngu nënvizoi mëtej se vizitoi dhe punimet e rehabilitimit të godinave, etapë e parë e modernizimit të kësaj baze strategjike. Investimet në infrastrukturë do të pasojnë nga investime në teknologji, mjete dhe sisteme për të përgjigjur nevojave të reja të formimit ushtarak, shkruan Vëngu. Ministri bëri të ditur se në Bunavi ka nisur dhe disklokimi i një kompanie të sapo krijuar të bazës mbështetëse të emergjencave civile, që sipas ministrit forcon ndjeshëm kapacitetet e mbrojtjes civile në jugperëndim të vendit. Respekt dhe mirënjohje për gjithë personelin akademik, instruktorët dhe ushtarakët e Bunavis që mishërojnë për ditë disiplinën, përkushtimin dhe nderin e uniformës, shkruan ministri Vëngu.